Kush janë 50 deputetët që firmosën për të nisur procedurat për shkarkimin e metës? 50 deputet kanë firmosur për të nisur procedurat për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, zbardhe dokumenti me emrat e deputetëve dhe firma. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Auland Balla ka dalë në një deklaratë për mediat, ku bëri me dije procedurat që pritet në ditët në vijim për shkarkimin e Ilir Metës. Hapa do të ndiqen për të nisëm nga seanca dëgjimore me Metën, te Komisioni Hetimor Parlamentar, raporti që kalon kuvendit e më pas 94 votat që duhen për të vendosur për shkarkimin ose jo të Metës si president. Më shumë se 1/4 50 deputetë të kuvendit kanë depozituar kërkesën drejtuar kryetarit të kuvendit për shkarkimin e Metës. Në lidhje me veprimet që i bie në kundërshtim me kushtetutën e vendit duke u nisur dhe nga një rezolutë më parshme që i kërkohet presidentit, i kthehet binarve, presidenti ka kryer veprime që bie në kundërshtim. Kuvendi do të shprehet në ditët në vijim, siç përcakton rregulloria, kjo kërkesë do t'i kalojë Komisionit të Ligjeve, të cilët do të shprehen nëse kërkesa i plotëson kriteret ligjore dhe formale. Unë besoj se kuvendi aktual e ka sovranitetin për të ushtruar detyrën deri në 8 korrik. Nuk dua të ndërhyj as pak në misionin që ka Komisioni i Ligjeve. Besoj se në dokumentin shumë të plotë që kemi paraqitur janë të gjitha provat e nevojshme që argumentojnë qëndrimin tonë. Janë prova që iniciojnë shkarkimin e presidentit. U shpreh Balla në fjalën e tij.